Në pritje të seancës plenare, për imunitetin e ish-ministrit të Brendshëm Semir Tahiri, opozita ka shfrytzuar mbledhjet e komisioneve parlamentare për të akuzuar mazhorancën se po mbron një trafikant. Për nenin ty. E mbroni Semir Tahirin duke bërë një nga veprimet më shkuara. Por nenin ty ke propozim konkret. O zotri, ju kanë mbetur padallonat tek gardi imunitetit të kushtetues. Për fat keq. Kush është dakord me nenin ty? Juve bët gjën më të pa precedent dhe Republikën e Shqipërisë. Keni mbrojtur një trafikant të dyshuar me imunitet parlamentar. Zoti Fino, neni 3. Ndërkaq në parlament tashmë janë depozituar edhe dy raportet e Këshillit të Mandateve dhe Imunitetit për çështjen Tahiri. Raportet nuk kanë surpriza. Dokumenti hartuar nga 5 deputetët e shumicës argumenton vendimin e Partisë Socialiste pse nuk duhet dhënë leja për arrestimin e Tahirit. Mungesa e provave, nxitimi i organit akuzës për të kërkuar dhënien e autorizimit për arrestimin ose heqjen e lirisë së deputetit Sajmir Tahiri, dy ditë pasi ka regjistruar procedimin penal dhe emrin e tij në regjistrin e çështjes penale, krijon bindjen se në këtë stat e hetimeve që ka kryer prokuroria ka sfond politik. Ndërkohë, 5 deputetët e opozitës kanë paraqitur argumentat se kërkesa e prokurorisë është e drejtë e duhet votuar pro arrestimit të Sajmir Tahirit. Shkeljet penale që deputetit i atribohen në mënyrë të qartë nuk janë të bazuara në motive politiko-partijake dhe as kanë për qëllim shqetësimin apo intimidimin e deputetit apo ndikimin e mandatit të tij. Nga vetë deputeti as nuk u pretendua një motiv i tillë politik. Të mërkurën parlamenti duhet votojë për heqjen e imunitetit të Sajmir Tahirit, por votimi është i hapur e 74 votat e socialistëve janë bërë publike se do t'i japin leje prokurorisë vetëm për kontrollin e shtëpisë. E jo për arrestimin e Sajmir Tahirit.